Elbasani ka festuar 20 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike. Në ceremoninë festive, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi nga Elbasani se pas 20 vjetësh Shqipëria dhe shqiptarët duhet të ndjehen krenar pasi janë më të lirë se kurrë. Kryeministri Berisha theksoi se ëndra e madhe e qytetarëve Elbasanës do të bëhet realitet, autostrada Tiranë-Elbasan. Sot është koha të jemi krenar. Me vendimin që morëm 20 vite më parë, sepse ne vendosëm të themelojmë një parti politike, parti e idealeve tona më fisnike. Prishtinë që shkuën, vitin e ri që kaloi, shqiptarë e festuan si europian të vërtet për sa i përket lirisë së lëvizjes. Këtë vit, dhe në 18 muaj, një ëndër e juaja fisnike, e babalarve tuaj, e gjyshëve tuaj, do bëhet realitet. Autostrada Tiranë-Elbasan do t'jetë vetë përmbadhore e juaja e qeverisime. Shefi i qeverisë u ndale edhe tek zgjedhjet e ardhshme lokale të 8 majit, të cilat i cilësoi si një tjetër fitore të forcës që ai drejton. Letecim ne të sigurt, drejt 8 maj. 8 maj është dita e fitores, dita tjetër e fitores sonë. Një grup i vogël neoblokmenësh kërkon të zërë ju rrugën. Një grup i vogël neoblokmenësh kërkon të ktheju të shkurt, të shkurën. Një grup i vogël neoblokmenësh përpiqet të shkelmoj votën tuaj, përpiqet të blokoj tunelin tuaj, përpiqet të pengoj të ardhmen tuaj dhe të shqiptarve. Le të themi ne këtu, këtyre zotrive, këtyre shokve, se 8 maj do të jetë, 8 maj do të jetë, 22 mars i etërve tuaj, do t'jetë vatëloja juaj, do t'jetë fundi juaj. Kryeministri Berisha deklaroi nga qyteti Elbasanit se projektet e qeverisë do t'jenë kudo në qark me qëllim lehtësimin e jetesës së qytetarëve.